Do të flasim tani e në vazhdim në program për një nga figurat më, po themi, më të rëndësishme të artit figurativ shqiptar. Dhe bëhet fjalë për fundin e shekullit 19, fillimin e shekullit 20. Mjafton të them emrin të gjithë do të kujtohen edhe do të kujtojnë madje disa nga veprat më të njohura të Kolit Dromenos, por pak kush e di historinë e jetës së tij, po po themi edhe historinë e veprave të tij, të atyre që i njohin, po edhe të atyre që mbase nuk janë aq të famshme sa motrat tonë Dasma Shkodrane apo Dy rrugët e jetës. Gjithsesi, unë duhet t'ju tregoj një histori të shkurtër sa për të futur në atmosferë. Flasim gjithmonë për Kolit Dromenon, që ishte një piktor, ishte një arkitekt, ishte një urbanist, fotograf, skenograf, siparist, muzikant, kompozitor këngë shkodrane për gjithë ata që nuk e din, ai ka pasur pafundësisht dimensione artistike. Gjithashtu ishte edhe iniciatori i shfaqjeve të para kinematografike në Shqipërinë e viteve 1919. Ndërkohë, sigurisht nëse flasim për motrat tonë, Dasma Shkodrane dhe Dy rrugët e jetës, ato janë kryevepra shqiptare të padiskutueshme. Motrat tonë, e cilësuar edhe si Mona Liza e Shqipërisë, ndërkohë, Kafja e Madhe, Kisha, Katedralja dhe Pedonalia, e famshme në Shkodrën, e projektuar nga arkitekti Dromeno dhe sigurisht mbajnë firmën e tij. Çfarë do të thoja sot për jetën e tij, për jetën e një njeriu që e njohim nëpërmjet veprës, por mbase nuk dim shumë çka për të. Ai pati një djalë që vdiq në moshën 2 vjeçare. 2 vjeç. Më pas motra e tij, motra tone, në moshën 38 vjeçare ka humbur jetën sapo lindi fëmijën. Vajzën disa ditëshe të motrës tone, Orsolinën, Koli Dromeno e birsoi. E birsoi, me të gjitha të drejtat juridike. Orsolina u martua me një djalosh të pashëm, me cilin lindi 6 fëmijë, mes tyre edhe Gjuzepinën. Burin ja vrasin dhe për Koli gjak. Dromeno... Burin ja vrasin për gjakma. Me të shoqen e marin në shtëpi Orsolinën me 6 fëmijët, Josepina martohet me një djal tjetër të sapo kthyer nga Austrina dhe lind Terezinën dhe Nikoletin. Terezina është zonja që po më ndihmonte mua në këtë përshkrim të shkurtër të historisë së tij. Është Terezina Vasia Tërshana, stërmbesa e Kolit Dromenos. Mirë se erdhe, jam shumë e kënaqur që je këtu me mua. Faleminderit, mirë se ju jeta. Dhe Flonja Vasia Gjolma, që është e bia e Nikoletit, ndërkohë Nikoleti është një vllaj. Është vllaj i Terezinës. Edhe do të flasim pak për historinë familjare të Kolit Dromenos, po pse jo edhe për gjithë trashëgiminë që ai ka lënë si piktor edhe në brezat e tjera, gjëra që njerëzit nuk është e thënë që ti din, sidomos sot kur flitet më shumë për njerëz që nuk kanë vlerë, apo kanë vlerë të diskutueshme sesa për figurat vërteta të artit. Terezina, të flasim për Kolit Dromeno, nuk besoj të na mjaftoj një emision. Jo. Më trego pak për atë si njeri, si e ke njohur ti që ke jetuar në një shtëpi me të? Unë vërtet kam jetuar në një shtëpi, po unë kam lindur ma 3 vjetë që Kolit Dromeno kështë ndryvar jetë. Dhe mu më ka rritur gruaja Cina që doli të ashtë jatë. Ajo që ishte në... Ajo që ishte në atë në ekran. Ajo, a unë atë njofë për gjyshe, dhe pas ta njofë dhe gjyshen ti me këtë vajzën bebën e vogël të motërës tone, që rriti Kolit Dromeno dhe që ishte Orsolina, dhe kjo është gjyshja ime e Mirëfill. Nëna e nënës time. Flitej për Kolit Dromeno në shtëpi ti, e rritur me frymën, me artin e ti, me veprat e ti? Unë jam rritur me artin e ti, me shpitin e ti, me dispozitat e brëndshme të Kolit Dromenos, me vlera te për të mëdha njerëzore që kite kë. Nja dy gjëra prej të cilëve, ndoshta me ipet e drejta për të thënë edhe këtu. Pa tjetër. Nuk e dija do këtë ko, po ditë të thëmë që kë koda bashkë me motën që unda nga jeta te për e re, motën Antoneta, që njifet portreti si famë të motëa tone, kështë një lloj dashurie të dy reciproke, se dy fëmijë kishte lindur Arseni Dromeno. Falë, Kolën edhe Antonetën. Pasi u nda nga jeta Antoneta, atëre Kola me zemën e vetë që kishte aq të madhe, nuk mundi të përballonte dhimbjen e ndarjes së motës nga jeta, dhe vendosi, mori vendim që ta përjetësonte në ndonjë falë mënyre, po cilën mënyrë gjeti për zgjidhje, gjeti t'i bënte një portret. Do me thëmë, portreti i motrës tonë është bërë pas vdekjes së saj. Jo, ka filluar në kohën kur kjo ishte në shtratin e vdekjes dhe që kjo e mbante me vështirësi duke e përdorë si modele.
E kuptoj. Ka pasur shumë diskutime, ne do t'i diskutojmë pak më vonë edhe me studiues të veprës së Koli Dromenos, për motrën tonë, për atë velin që mban përpara fytyrës, për gjithë misterin që ka brenda, që je brenda historisë familjare. Unë që jam brenda, un kam dëgjuar shumë se nuk i kam përjetuar sigurisht, por kjo është motra ato. Këte kemi pas në shtëpin e Koli Dromenos aty ku jam rritun. Unë jam rrit në duke pasur këte në dhomën time aty. Edhe gjithë një tezja vogël që më vente në gjumë më thonë të fleta shi që të gëzohet gjyshja. Po ku është gjyshja? Gjyshja është atje ke engjët. Se ndoshta edhe duhet të ketë qenë një grua e mrekullueshme, për desa ka lënë mbrapa dhe këtë shije në kaq të mirë. Gjithë këtë shije që e ka lënë pambashkësisht se koha kalon dhe njerëzit që e shohin, jo domosdoshmërisht e njohin atë dhe historinë e saj. Kjo, jo, shumë pak vete njohin historinë e kësaj, po unë e njohë sepse unë jam rrit aty dhe unë isha një fëmijë tillë që nuk e kisha qef ato prallat me dhelpra me kështu, po doja të diqa të përgjyshi Kolën shumë gjëra sepse a ishte natyrë interesante dhe në tipari kryesori që mendoj unë se duhet të jetë, ishte se Kola kishte zemër të madhe. Çfarë të kanë treguar për gjyshi Kolën? Për gjyshi Kolën? Në mendoj një histori që e tregon të zemërën e ti të madhe përveç veprimeve që ka bërë me familjarët e ti? Po, përveç familjarëve të ti, jashtë familjes të ti, Kola ishte njeriu më i dashur për qytetin e Shkodrës. Ishte njeri që i prirur për mirë dhe që donte vetëm të jepte gjithë shka nga vetvetja, ishte altruist, Kola. I donte njerëzit të gjithë edhe me përpiqej mundohej bënte sakrificë që t'i gëzonte njerëzit, edhe të merrte mirënjohjen edhe falënderimin e tyre. Ishit ju si familjar të vetëdijshëm për përmasat e tij artistike dhe për vlerën e madhe të veprave që me të cilat ju jeni rritur, duke i pasur aty si mirëqenë? Pas me kalimin e viteve fillova të rritem unë, edhe unë të shi aty. Atëherë kur fillova të rritem, fillova të ti kuptoj edhe mrekullinë edhe magjinë e këtyre pikturave. Unë mbajmën edhe radhën ku ishin të vendosura pikturat. Në shtëpi? Në shtëpi. Kishin një radhë hierarkike nga më e rëndësishme, apo themi jo? Jo, nuk kishin radhë hierarkike, por unë e mbajmën sepse i kisha aty për para në krahun e majtë të shtratit ku flesha unë, ishin të ekspozuara gjitha. Edhe mu më pëlqente shumë se si personaje kryesore, si modele kryesore, ishin personat e familjes. Dhe kjo më jep të kuptoj se kaq shumë na donte neve nënën time, tezet e mia, dajat e mia, gjithë, sepse ato u rritën të gjithë ato fëmijët e Orsolinës, se u rritë dhe Orsolina vetë. Sa që gjithmonë Kola donte ti kishe të përjeshen dhe i kishe marë si modele tezën Gjulia, tezën e vogël, në nëntime, dajën e madhë me liber, kështu në dorë. Pasaj vinte obori shtëpis, sepse edhe në obora i kishte investu shpirtin e vetë. Ishte një piesë e shpirtin të ti. Ishte një piesë e shpirtin të ti, po ishte ka që i bukur aja obori, të duke si kopshet e edenit. Me gjithë lojët e frutave, pasaj vinin ato lullet e vogla, që dukeshin si të mbrojtëra nga pemë të mëdhaja atje. Flasim pak për babajnë e Flonjës. Që ishte vlajë. Vlajë. Nuk e di, a do të kemë forcë unë që të flasë për atë. Ishte i pash mangëshën frymëzimi artistik i stërnipit të Koli Dromenos për të bëra i një piktore dhe sigurisht një piktori ma? Po, ishte i pash mangëshën sepse babajë nuk u kursyë për t'i blerë në gjyrat, pletor të vizatimit. Do më thone, inkurajojë, duke ditur që kjo është nipi Koli Dromenos, edhe një për mi, si kur t'i njante stërgjyshit, do ishe i fituar. Edhe vërtet, jo vetëm se duhet të them këtu që gjaku është lëndë shendë, që përmban jo vetëm substancë fizike, po kërësisht shpitëra. Substanca magjike. Magjike, po. Po, fizikën me kuptimin e gjakut,
por kryesisht shpirtërore dhe Nikoleti ngjante shumë me Koli Dramin. Ta pyes pak Flonjën? Ta pyes që është trashëgimtarja e në radhë, domethënë. Po, ndeshja të tregoj edhe diçka për Koli Dramin. Do të ma tregosh pastaj, do kthehem përsëri në kujtim, në kujtimet për të. Dhe do të analizojmë dhe veprën sigurisht me zonjat që do të vinë pas pak. Flonja. Flonja. Të rritesh në një familje të tillë, është e pashmangshme të bësh artiste. Besoj ti ndaj e futur kësaj rrugë edhe faktikisht ne në familjen tonë jemi 4 fëmijë. Dhe ajo që e kam vazhduar disi jam unë, sepse jam rritur tek studion e Timeti, është vërtet e pashmangshme. Por ka edhe një gjë interesante në jetën e një artisti ose në jetën e piktorëve, që ata veprat e tyre i kanë arti i tyre është pak personal. Me të nëshë më shumë një shpreje e emocioneve të ndjesive, apo si e shojnë ata botëm, dhe janë një formë kryesësh. Dhe për antarët e tjerë të familjes, janë një pjesë e pashmangshme aty, por ti nuk ja kupton ajtë shumë vlerën. E vështirë të futesh në atë botë që e ka jetuar. Nuk e kupton vërtet vlerën që mund të kenë, është vështirë të futesh dhe janë... Por mund të them që të kesh një artist në familje është i fat shumë i madh. Aq më tepër një artist me përmasa të tilla. Absolutisht, po. Po i matë ka qenë natyrë pak më ekstroverse, në sensin që a i nuk në fliste ne për... Nuk ju tregonte? Nuk në tregonte, sepse... Unë isha i që tregosha. Po, gjithmonë... Me pasionin e tërzinës. Me halën, gjithmonë kam patur atë dëshiren e të dëgjuarit të historive të familjes. Sidomos në rastin e Koli Dramenu, sepse i matë, duke qenë një artist, a i ka ndjekur rrugën e ti. Dhe pavarësisht pjesës genetikës, ai si piktor gjithkohon ka ndërtuar një individualitet të tij. Një personalitet të tij. Do me thënë qofë se shohim ne pikturat e Nikoletit, babaj tënd, nuk është e thënë, do me thënë që ato të jenë të njashme apo të dalohen që vinë nga njëta dek gjaku me Koli Dramenën. Jo, do me thënë pjesa, pastaj ka dhe një gjë që... Jeta e tyre, ata kanë jetuar në periudha të ndryshme. Dhe periudha që ka jetuar i matë, ka kaluar periudha e komunizmit. Që sigurisht ka pasur... Periudha e komunizmit ka patur ndikim të jashtëzakonshëm edhe në shprejen e artit. Dhe edhe veti matë në krijimtarinë e ti, po të vësh re edhe nga pikturat, ka kaluar disa faza. Në pjesën e komunizmit ka qenë... E krealizmi socialist do mos do shmërisht, besoj. A i gjithmoni është mangur, sepse ka qenë nuk e pëlqente atë lloj sistemi dhe e ka shprehur. Ma di unë bëjmë mënd një detaj shumë të vogël nga fëmiria në studio. Studio ka patur një pjesë të fshehur pas hyrjes kryesore. Një petë. Ku i matë mban të pikturat që nuk duhet të shfaqeshin. Ishin krijimet e tij, krijimet e ndaluara, apo krijimet e ndaluara të asaj kohe, por që gjithmonë kanë qenë aty. Ka pasur gjithmonë në shtëpinë tuaj vepra të cilat i ruheshin syve të diktaturës? Jo. Të Koli Dramenos ka pasur vepra të tilla? Jo. Unë nuk kisha asnjë vepër të Koli Dramenos. Nuk ka, domethënë nuk ka pasur vepra që ju i ruanit me fanatizëm dhe publiku nuk i njihte apo qoftë edhe autoritetet e asaj kohe. Unë ja në shtëpinë time me domethënë me bashkëshortin dhe me fëmijët e mi nuk kam pasur. Po në shtëpinë ku je rritur? Në shtëpinë ku jam rritur ishin këto që përmenda. Këto që më përmenda. Po, jo kam edhe të tjera që ta do t'i them më vonë. Mi thuaj. Ha, për shembull, ishte një pikturë Ulqini. Si duket, duhet këtë bërë në një udhëtim gjyshi, edhe ka patë natyrë të bukurë. Atë të pjesë që ka ekspozu aty në pikturë, ishte vërtet një mrekullë. Pastaj vinte një plakë, i vjetër fare, që ka dhe këtë historin që më përqenë, ta të regoj se nuk e di asë kërkush, që ma kishtë të regu cina. Ishte Doradisën, po nuk ka qenë me Doradisën, misë e ditë Durhamin, e kishtë e shoqe Kola, edhe kishtë dëshirë që ti ta prezenton të misë Durhamin me natyrën e mrekullushme shqiptare të veriu. Edhe së bashku me Editin, duke në shetit, duke pa, duke i spjegu edhe, duke prezentu, si thush, duke e ekspozuat të bukurit madhë, shikojmë dhe një burë tepër të mashuar me parmëndë që po lëron të tokën. Atëhere,
i afrohen edhe përshëndesin dhe ai me mirësjellje, se i pak i këto ishin persona nga qyteti dhe dikush, edhe i thot që sa do t'i bëtë qefi i baba i tim si kur të vinit pinit një kafe në shtëpin. Dhe kur habitet, i thot Edith Durham. Edith Durham. Shkojmë të ta shofim herë si do jetë kjo punë, se kjo gaboj që në farë baba i tim, se kjo mund t'i kishtë e kalu dhe 90 vjeqë kjo vetë. Mm-hmm. Ate shkojnë atje dhe kur ngrijet në këmbë, baba i këti, ishte gjallë. Ishte gjallë ai dhe po pinte duhan me lullë. Dhe kështu, si që pa, në atë minutë, ai e mendoj që duhet t'i bëj një portret. Dhe i bëri një mrekulli edhe është ekspozuar në galeri. Është, më duket se është atje. Po gjithsesi, do të kemi mundësi ta verifikojmë nëse është në galeri e ekspozuar apo jo, sepse do të ftojmë dy zonja pas pak, se tani do të shkojmë në publicitet, të cilat janë marrë në një pjesë të mirë të karrierës së tyre. Jo, edhe një tipat. Edhe me studimin. Tjetër pak, pas pak. Do të marrim pak kohë zonjave. Kthehemi pas pak. Përshëndetje të gjithëve. Un jam Jonida Sheu dhe kjo është Pasdite në Top Channel. Do t'ju lutesha të klikonit këtu për t'u regjistruar në kanalin e Top Channelit dhe të keni mundësi të merrni në telefonin tuaj pjesët e fundit të programit ton. Ndërkohë, të klikoni edhe këtu për të parë videot më të shikuara. Faleminderit.